Të gjithë kundër Donaldit, Romeo bën reagimin e papritur. Mbrëmjen e djeshme, nuk kanë munguar debatet kundër Donaldit duke qënë qartë se pothuajse pjesën më të madhe të banorve i ka kundër. Pas spektaklit, me njëherë ka reaguar Romeo. Ai ka bërë një postim që është sa mbrojtje për Donaldin, por aq edhe thumë për ata që e kundërshtojnë. Aktori ka postuar një foto ku duket një Luan i vetëm kundër një tufe hienash. Romeo nuk ka shkruar asgjë krahas fotos, por fakti që e ka postuar më njëherë pas spektaklit, na lë të kuptohem se kjo është pastër e qartë një ironi për të gjithë pjesën e tjetër të shtëpisë.